Përshëndetje sërish shikues të nderuar, mirë se vini këtë hapësirë informative këtu në News24. Ju njoh fillimisht me zhvillimet kryesore deri në këtë moment të ditës. Në Tiranë po mbahet kongresi i Partisë Socialiste, ku do të zgjidhen anëtarët e asamblesë kombëtare dhe do të votohet për ndryshimet në statut. Socialistët dhanë llogari për qeverisjen, por nuk lanë pasulmuar nga foltorja edhe presidentin e Republikës Ilir Meta. Presidenti Meta edhe njëherë ftoi shqiptarët në bulevard në 2 mars dhe siguroi se manifestimi do të jetë paqësor, gjithëpërfshirës dhe kuqezi. Vigjilencë sipas Metës duhet të ketë grupi fuqist, sepse të hënën shqiptarët do të vrasin tiranin dhe frikën. Votuesi dhe analisti Henry Çili ka thënë se disponon prova dhe fakte për të rrëzuar të gjitha akuzat që quan në prangosjen e tij. Përpara oficerëve të policisë gjyqësore, Çili ka cilësuar akuzat thjesht manipulime. Në Shqipëri nuk ka asnjë rast me koronavirus. 3 persona të dyshuar që orët e fundit ishin kthyer nga vendet e prekura pas testimit rezultuan negativ. Në Itali numri viktimave shkoi në 21. Hidrocentrali i Fierzës nuk është në kuota optimale për periudhën në të cilën ndodhemi. Për mbushjen e kaskadës së Drinit tashmë nevojitet në rreshje për të mos u përballur me krizë energjetike. Turqia ka lejuar refugjatët e bllokuar në territorin e saj të kalojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Kjo ka çuar në tensionim të situatës në pikat kufitare Greqi-Turqi, ku mbështyn turma të tëra refugjatësh. 3 ditë pas vejushës së diktatorit ndroi jetë edhe dheja e Hysni Kapos. Vito Kapo vdiq në moshën 97 vjeçare në Tiranë. Partizani është mundur me rezultatin e thellë 5-1 në derbin e brendshëm me Tiranë, ndërkaq veç humbjes në stadium mbeten edhe shenjat e dëmtimit të stolave për të cilat u proceduan 11 tifozë. Gjojmë tani më gjerësisht po zhvillohet në Pallatin e Kongreseve kongresi 3 ditor i Partisë Socialiste. Krahas zgjedhjes së anëtarëve të asamblesë kombëtare, në këtë kongres do të votohet edhe për ndryshimet në statut. Kongresin e përshëndeti presidenti i Partisë Socialiste Europiane Stanishev, ndërkohë gjatë ditës u raportua për çështjet e brendshme organizative të partisë, por edhe qeverisjes së mazhorancës. Rindërtimi pas tërmetit, drejtësia, energjetika, infrastruktura, legalizimet, turizmi dhe integrimi ishin temat mbi të cilat u raportua në Kongres. Në Kongres do të bëhet publike edhe agenda politike e Partisë Socialiste deri në qershor të vitit 2021, kur do të mbahen edhe zgjedhjet e ardhshme. Ndërkohë, 8 socialistë të vjetër si Arta Dade, Eva Alushi, Irena Beqiraj, Luan Zhegu i kanë dërguar Kongresit një mocion për reformimin e partisë, ku kërkohet liri fjale, votimin ndershëm dhe drejtim kolegjial i Partisë Socialiste, si edhe qeverisje të majtë demokratike. Sipas mocionit, kreu i Partisë Socialiste nuk mund të jetë as president, as kryeministër dhe as kryetar bashkie. Tauland Valla nga Kongresi i Partisë Socialiste nuk kurseu rivalët politik që sipas tij janë bërë bashkë me një aleancë kundër reformës në drejtësi. Gjatë fjalës së tij Balla pohoi se ata që i quajti hiena nuk kursyen momentet e vështira që kaloi Shqipëria, siç ishte edhe tërmeti 26 nëntorit. Balla ironizoi presidentin Ilir Meta duke folur për një ndryshim drastik të tij. 26 nëntori ishte momenti më i vështirë për gjeneratën tonë. Ne i thamë çdo familje, çdo shqiptari e çdo shqiptare të prekur nga tërmeti se ti nuk do t'jesh kur vetëm. Dhe e përballuam me dinjitet e përgjegjësi. Edhe pse duhet ta themi se kur më parë Shqipëria jonë nuk ishte përballur me një situatë të tillë apokaliptike. Edhe pse solidariteti ndonjë hiene në krahun tjetër politikës nuk zgjati gjatë. Shumë shpejt na u desh përballimi me kujën e paskrupullt të hienave që tentuan ngjallin mosbesim, zi dhe humbje shprese, e që kulmoi me një shpërthim të çartur klithmash fill pas suksesit të konferencës donatorëve. Politikantë pa shpresë, ushtarë dëshpëruar të skeqes, njerëz të trembur deri në palc nga reforma në drejtësi, të gatshëm të përdorin edhe një epidemi botërore si koronavirusi për të shpërndar panik, nxitur ankth, kërkuar rrëmuj. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ankohet se bizneset po mbyllen, se bizneset janë presion, se i mbyti qeveria, po si mor Lulzim bizneset që kanë nën presion, se i mbyti qeveria, ku mjafton të pyesësh kunatin
apo vllajin tënd, sa mirë u shkon biznesi e sa fish i është shumë fishuar të ardhurat vjetore bizneseve tua familjare. Ka disa që na kritikojnë sot me drejt, pa drejt, për koalicionin LSI-s me LSI-n gjatë mandatit parë, ose na thonë tani pse e përzjodhëm ne Ilir Metën president. Nuk shitëm qëllimet dhe nuk bëm kur për asnjë moment pazar për objektivat në mandatin tonë të parë. Ne bëm punë të mira në atë koalicion dhe Ilir Metës i dham thjesht dhe vetëm hakun. Si pjesë e koalicionit, pasi presidentin vetëm me votët tona, ne nuk mund ta zgjidhnim. Dhe si më i miri në lëmin dhe në fushën e opozitës, ne zgjodhëm Ilir Metën. Ne nuk mund ta parashikonim dot dhe askush nuk e dinte se Ilir Meta do të katandisej si veri që u nxjerr gjuhën njerëzve te kryqëzimi i 21-shit. Por mos harroni që ne patëm gjithë gatishmërinë dhe të dalim nga qeveria e koalicionit me LSI-n për shkak të reformës drejtësi. Ministria e Drejtësisë Tilta Gjonaj është përgjigjur nga Kongresi i Partisë Socialiste akuzave të ngritura ndaj saj ditët e fundit, duke deklaruar se janë frytet e para të reformës në drejtësi që kanë të kurrur krimin e organizuar dhe kanë nxjerrë jashtë kontrollit gjuhën e politikës së vjetër. Pavarësisht të gjitha peripecive, përfshirë dhe ato që krijohen brenda shpirtit dhe brenda familjes, nga bombardimet me balt të armiqve të reformës në drejtësi, sikur 100 herë të kthehesha mbrapsh, po 100 herë do i bashkohesha këtij fronti. Sikur 100 herë më shumë balt dhe propagandë të zezë do më duhet të duroj për vete, për familjen time, 100 herë më shumë do t'i them vetes dhe të gjitha. Po, padyshim, kjo luftë ja vlen. Ta harrojnë ata që janë mësuar të mbyllin kapakët e dosjeve të zullumeve të tyre në kurrizë të Shqipërisë dhe të qytetarëve shqiptar, se e thyen dot vullnetin e kësaj force të madhe që quhet Partia Socialiste, për ta bërë Shqipërinë europiane, duke e bërë drejtësinë të barabartë për të gjithë. Ta harrojnë ata që kërcënojnë dhe shantazhojnë deri dhe tek aleatët tanë strategjik, se pengojnë dot partneritetin ton me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, që të bëjë realitet çdo ligj dhe çdo nen që Parlamenti ka miratuar për ta pastruar deri në fund të keqen në sistemin e drejtësisë. Presidenti Meta edhe njëherë ftoi shqiptarët në bulevard në 2 mars dhe siguroi se manifestimi do të jetë paqësor, gjithëpërfshirës dhe kuqezi. Vigjilencë, sipas Metës, duhet ketë grupi puçist, sepse të hënën shqiptare do të vrasin tiraninë dhe frikën. Cilido që ka problem me ligjin duhet të përballet me drejtësinë. Ky është komenti i presidentit Meta kur u pyet nga gazetarët për arrestimin e analistit dhe botuesit Henry Çili. Megjithatë, Meta shtoi se s'do të habitej sikur të dëgjonte se analistët Fatos Lëbonja dhe Artur Zhej të arrestoheshin si drejtues të organizatave kriminale. Presidenti tha se vetëm nga frika që ka kapur shtetin nga tubimi i së hënës, nuk do të ishte çudi që pa atë ditë të njoftoi rasti i parë me koronavirus në Shqipëri. Unë nuk do të habitesha për shkak të alertit të grupit puçist. Sikur nesër ju të dëgjonit për shembull që zoti Fatos Lëbonja apo zoti Artur Zhej u arrestuan sepse dyshohet që drejtojnë organizatat e Kamorrës edhe të Ndraketës. Ashtu sikurse nuk do të habitesha nëse të hënë mëngjes do dilte në një lajm që tek pallati pranë presidencës u zbuluan 2 persona me koronavirus. Kështu që alerti është në vend tjetër për të krijuar ngjarje dhe fokuse të cilat duan të shmangin një çështje shumë më të madhe me cilën është bashkuar tashmë çdo qytetar i ndeshëm dhe me dinjitet. Në konferencën për shtyp kreu i shtetit publikoi prova të reja të asaj që ai e cilëson shkelje të rënd të kushtetutës nga kuvendi. Komisioni i ligjeve në kuvend
në raportin zyrtar që i ka servirur publikut dhe seancës plenare, rezulton se ka përcjell një informacion të qëllimshëm të gënjeshtërt, duke përdorur si mekanizëm mbrojtje përmendjen në raportin e tij të dy nismave ligjore, ligjin për gjykatën kushtetuese dhe ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, ndërkohë që shqyrtohej vetëm ligji për gjykatën kushtetuese, sepse duhet nxitonim që t'i thoshim Venecias që e kishim kërkuar ditën tjetër, po në ligjin për cilin ju ftuam ju e mbyllëm dje, kështu që ju mos u merrni me këtë gjë, edhe bëni turizëm këto ditë në Shqipëri. Gënjeshtrat e Komisionit të Ligjeve dhe të Kuvendit tregojnë se janë bërë vetëm për të mashtruar opinionin publik, vendas dhe ndërkombëtar, në shërbim të pushtimit të dhunshëm të gjykatës kushtetuese dhe finalizimit të grushtit të shtetit në Republikën e Shqipërisë. Ilir Meta përsëriti se në datën 2 mars nuk do të ketë asnjë manifestim dhune, por një tubim paqësor, gjithëpërfshirës e kuqezi. Zero shqetësim, zero frikë për manifestimin më paqësor, më demokratik, më gjithëpërfshirës dhe vetëm kuqezi në 2 mars. Me 2 gishtat lartë, presidenti lëshoi edhe një mesazh të fundit për qytetarët. Në 2 mars, në orën 17:00, të gjithë në Tiranë. Faleminderit. Botuesi dhe analisti Henry Qili ka thënë se disponon prova dhe fakte për të rrëzuar të gjitha akuzat që quan në prangosjen e tij. Përpara oficerëve të policisë gjyqësore, Qili ka cilësuar akuzat thjesht manipulime. Botuesi dhe analisti Henry Qili ka mohuar të gjitha akuzat ngritur ndaj tij nga prokuroria. Qili, i cili u arrestua në të gdhirë të së premtes me akuzat ushtrimi ndikimi të palishëm, mashtrim, falsifikim dokumentash e të tjerë, i është nënshtruar seancave pyetësore nga oficerët e policisë gjyqësore në ambientet e drejtorisë vendore të policisë së Gjirokastrës. Në të gjitha dëshmitë e dhëna për rreth 1 orë gjysmë, Qili është shprehur se nuk ka kryer asnjë shkelje, ndërsa akuzat e prokurorisë ka cilësuar manipulime. Ai nuk ka dhënë sqarime, por është shprehur se do t'i kundërshtojë të gjitha akuzat që rëndojnë mbi të në momentin e duhur me prova dhe fakte bindse. Qili do t'i komunikohet masa e sigurisë me zgjidhjen e së dielës në gjykatën e faktit në Përmet. Ishte hetimi nisur muaj më parë nga prokuroria e Përmetit për persona të përfshirë në transport narkotikësh, tritoli dhe armësh, që çoi prapahekurave të paktën 40 persona. Përgjimet e kryera për këtë hetim implikuan edhe botuesin Henry Qili, i cili dyshohet se premtoi ndikimin e tij për lirimin e vëllezërve Aliko, të dënuar për vrasjen e efektivit të FNSH-s Ibrahim Basha në Lazarat 5 vite më parë. Fshehja të ardhurave, pastrim parash, falsifikimi dokumenteve e mashtrim, ushtrimi ndikimi të palishëm dhe falsifikimi dokumenteve në bashkëpunim janë veprat penale me të cilat do të përballet Qili, për të cilat siguron se do të paraqesë prova kundërshtuese. Partia Demokratike ka reaguar përmes një deklarate për arrestimin e analistit Henry Qili. Sekretari për çështjet ligjore Çlirim Gjata akuzoi policinë dhe prokurorinë se po fshehin identitetin e drejtuesit të lartë të drejtësisë që premtoi favore të palishme. Gjata shtroi 3 pyetje për prokurorinë e cila duhet të zbulojë identitetin e zyrtarit të lartë të përfshirë në këtë dosje. Arrestimi një grupi të dyshuar për përfshirje në veprimtari kriminale të ushtrimit të ndikimit të paligjshëm ndaj një zyrtari të lartë të drejtësisë kanë nxjerrë edhe një herë në pa double standardin e veprimeve të policisë dhe të organeve tona të drejtësisë. Policia dhe prokuria kanë detyrimin të informojnë opinionin publik. Kush është zyrtari i lartë i sistemit drejtësisë i përfshirë në këtë dosje? Pse po mbahej i fshet emri i tij? Se u kryen ndalimet përpara se drejtuesi i organit të lartë të drejtësisë të kryente takimin e radhës në mars, siç ishte lënë. Aktualisht, në sistemin e drejtësisë janë vetëm 2 persona që kanë lidhje me gjykatën e lartë, ku do të shqyrtohet dosja për të cilën prokuria pretendon se ka patur ndikim të paligjshëm. Ata janë Ardian Dvorani, aktualisht i vetmi antar funksional i gjykatës së lartë, i dyti është Sokol Sadushi, kandidat pa rival për gjykatën e lartë, emrimi të cilit pritet të ndodhë në mars. Sot është koha që policia dhe prokuria të zbulojë identitetin e funksionarit të lartë.
Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale informon se sot në mëngjes përfundoi testimi 3 rasteve të reja të dyshuara në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik me histori udhëtimi me vendet e prekura nga koronavirusi COVID-19, të cilat rezultuan negative. Deri në këto momente janë testuar 26 raste për koronavirusin e ri. Edhe dje pas mbledhjes së Task Forces për të diskutuar masat për mbrojtje ndaj koronavirusit, Ministria e Shëndetësisë Manastirliu deklaroi se nuk ka asnjë rast me koronavirus në Shqipëri dhe 18 personat e testuar rezultuan negativ, ndërsa ka nisur shpërndarja e 1.2 milion maskave kirurgjikale. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën me dije se do të informojë në vijimësi për situatën në vendin tonë. Një javë pas shpërthimit të koronavirusit në Itali, në këtë vend numri i personave që kanë humbur jetën ka shkuar në 21, ndërsa i të prekurve në 822. Organizata botërore e shëndetësisë e ka rritur të premten kërcënimin nga koronavirusi i ri në nivelin më të lartë, ndërkohë Korea e Jugut shënoi nivelin më të lartë të prekurve nga koronavirusi brenda një dite. Një javë pas shpërthimit të koronavirusit COVID-19 në Itali, numri i personave që kanë humbur jetën në vendin fqinj ka shkuar në 21, ndërsa i të prekurve në 822, pothuajse 40% më shumë brenda një dite. Viktimat janë mes moshës 70 dhe 80 vjeç, ndërkohë shkollat do të vazhdojnë të jenë të mbyllura dhe për disa ditë në Emilia-Romagna. Organizata botërore e shëndetësisë rriti të premten kërcënimin nga koronavirusi i ri në nivelin më të lartë. Shefi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se ky hap u ndërmor për shkak të rritjes së vazhdueshme të numrit të rasteve dhe të numrit të vendeve të prekura. Shtetet e Bashkuara të premten lëshuan një paralajmërim udhëtimi të nivelit 3 për qytetarët amerikanë që të mos ndërmarrin udhëtime të panevojshme në Itali. Ndërkohë, Korea e Jugut ka regjistruar numrin më të madh të prekurve brenda një dite me 594 raste të reja të konfirmuara të premten. Kjo e çon numrin e përgjithshëm të prekurve nga koronavirusi në këtë vend aziatik në 2931. Korea e Jugut ka numrin më të lartë të prekurve me koronavirus COVID-19 pas Kinës. Kjo e fundit ka shënuar 427 raste të reja me 47 persona të vdekur gjatë ditës së premte. Një deputet i sapo zgjedhur i Parlamentit të Iranit ka humbur jetën si pasojë e koronavirusit të ri, raportuan mediat në Teheran. Dastak humbi jetën në mëngjesin e sotëm pasi ishte shtruar në spital për disa ditësh. Deputeti iranian ishte veteran i luftës 7 vjeçare mes Iranit dhe Irakut. Republika Islamike e Iranit është një nga vendet më të prekura nga koronavirusi COVID-19, ku sipas të dhënave zyrtare mbi 380 persona janë infektuar, ndërsa 34 të tjerë kanë humbur jetën. Pak ditë më parë edhe zëvendës ministri iranian i shëndetësisë rezultoi pozitiv për koronavirusin. Ndikimet e koronavirusit në ekonominë botërore po rriten pasi investitorët thanë se janë në pritje të një recesioni global. Çmimet e aksioneve shënuan javën më të keqe që nga kriza globale financiare në vitin 2008 për shkak të situatës së krijuar. Në shumë vende të botës vazhdojnë raportimet për raste të reja të infektuarve me koronavirusin e ri, ndërsa bota po përgatitet për një pandemi të sëmundjes. Ndikimet e koronavirusit në ekonomi po rriten, pasi investitorët thanë se janë në pritje të një recesioni global, raporton Reuters. Çmimet e aksioneve shënuan javën më të keqe që nga kriza globale financiare e vitit 2008, pasi ndërprerjet në zinxhiret e udhëtimit dhe furnizimet ndërkombëtare nxitën frikën e recesionit në Shtetet e Bashkuara dhe në zonën e euros. Nga koronavirusi i ri që u paraqit për herë të parë në Kinë, janë infektuar më shumë se 83.000 njerëz në mbar botën. Kina raportoi 327 raste të reja, duke ngritur numrin e të infektuarve në 78.800 raste, me gati 2.800 vdekje. Japonia do të kërkojë mbylljen e të gjitha shkollave nga dita e hënë për të parandaluar përhapjen e koronavirusit të ri. Ministria e Shëndetësisë në Iran ka kërkuar autoriteteve të anullojnë lutjet e së premtes në qytete të mëdha. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se të gjitha kombet duhet të përgatiten. Shenjat kryesore të infektimit me koronavirus janë temperatura e lartë, kolla dhe vështirësitë në frymëmarrje.
Turqia ka lejuar refugjatët e bllokuar në territorin e saj të kalojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Kjo ka çuar në tensionim të situatës në pikat kufitare Greqi-Turqi. Turma të tëra refugjatësh mësyn për të hyrë në Greqi, ndërsa kjo e fundit ka dërguar ushtrinë për të mbrojtur kufit. Përshkallëzohet situata me refugjatët e bllokuar në pikat kufitare toksore Greqi-Turqi. Mbrëm në mesnat në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë së Lartë, Presidenti Erdogan ka urdhëruar të lejohen refugjatët e bllokuar në vend të shkojnë drejt perëndimit. Turma të tëra refugjatësh nga Pakistani, Siria, Afganistani, Irani janë drejtuar në zona detare të afërta me Greqinë dhe pikat toksore kufitare. Madje në video që qarkullojnë në mediat greke, me qindra refugjat drejtohen me autobuza me udhëzime të kryebashkiakëve të qyteteve të ndryshme të Turqisë, ku ishin vendosur deri tani në pritje të një vendimi të ri të BE-s. Nga dita e premte, sidomos nata e sotme, ka qenë tepër e ashpër në pikën kufitare toksore Kostanjes në Evro të Greqisë. Rreth 3.000 refugjatë të gjitha moshave me styre dhe fëmijë që kanë kaluar nga Adrianopolis drejt Kastanjes janë bllokuar në zonën neutrale dje natën vonë. Përleshje të ashpra ka patur gjatë natës, ndërsa refugjatët kanë qelluar me gurë drejt policisë greke. Janë përleshur trup më trup, ndërsa policia greke është kundërpërgjigjur me gaz lëndësjellës dhe lëndë kimike. Përveç policisë kufitare operon edhe ushtria greke, duke arritur të ndalojnë deri tani me dhunë hyrje në territorin grek. Rreth 60 refugjatë janë arrestuar nga policia greke, siç bën të ditur media. Bëhet fjalë për shtetas të Pakistanit, Afganistanit dhe Iranit. Kryeministri grek ka zhvilluar një mbledhje urgjente sot në mëngjes me ministrat kryesor të kabinetit qeveritar, ndërsa ka kontaktuar edhe me kryeministrin bullgar Borisov dhe presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Paralelisht, të dendura janë edhe mbërritjet në ishujt e afër me Turqinë, vetëm të premte në Lesbos dhe kjo kanë arritur 150 refugjat. Greqia mund të mbyllë orët në vazhdim të gjitha pikat kufitare me Turqinë, ndërsa kryeministri grek ka deklaruar në Twitter se nuk është Greqia përgjegjëse për situatën në Siri dhe nuk mund të paguajë pasojat e luftës. Hidrocentrali Fierzës nuk është në kuota optimale për periudhën në të cilën ndodhemi. Nivelet e prurjet janë të ngjashme me ato të vjeshtës, teksa për mbushjen e kaskadës të Drinit tashmë nevojitet në rreshje për të mos u përballur me krizë energjetike. Dimri pareshje këtij viti duket se nuk ka krijuar situatë optimale në kaskadën e lumit Drin. Hidrocentrali Fierzës nuk ndodhet në kuota që duhet të ishte në këtë periudhë, teksa prurjet aktuale nuk janë as pak shpresdhënëse. Kur më parë që prej themelimit të hidrocentralit të Fierzës, niveli ujrave dhe prurjeve nuk kanë qenë në këto nivele, në fundin e muajit shkurt bëjnë të ditur ekspertët, çfarë do të thotë se nuk është një lajm i mirë për verën e ardhshme, nëse pranvera nuk do të shoqërohet me rreshje që do të ndikojnë në shtimin e prurjeve, por dhe në rritjen e nivelit të ujrave në kaskadën e lumit Drin. Burime nga hidrocentrali Fierzës bëjnë me dije se kuota aktuale është e njëjtë me atë që vitet e tjera ishte në vjesht, pikërisht 271 metër, ndërkohë që prurjet janë më të pakta të shënuara ndonjëherë më parë në këtë periudhë me vetëm 70 metër kub në sekond. Situata aktuale nuk është problematike sipas specialistëve, por teksa mendon për verën ajo kthehet në të frikshme. Për specialistët tashmë është koha që kesh të fillojë blerjen e energjisë me qëllim ruajtjen e kuotave në kaskadën e Drinit, ndërkohë që Fierza nuk punon me kapacitet maksimal, siç ndodhte viteve të tjera në këtë periudhë, por prodhimi i energjisë bëhet me nga 1 deri në 3 turbina sipas nevojës. 3 ditë pas ndarjes nga jeta të ish bashkëshortes të diktatorit komunist ndron jetë edhe një prej figurave qendrore të Partisë Komuniste Vito Capo. Ajo ndroi jetë në Tiranë në moshën 97 vjeçare dhe është bashkëshortja e Ysni Kapos, numri 2 të Partisë Komuniste dhe bashkëpunëtorit më të ngushtë të Enver Hoxhës. Vito Capo u angazhua në formacionet partizane, fillimisht si sekretare e Enver Hoxhës pranë shtabit të përgjithshëm në nëntor 1944 deri në maj 1945. Vito Capo u lind më 9 nëntor 1922 në Nivan të Zagorisë. Më 1941 mbaroi Institutin Femnor Nana Mbretresh të Tiranës, ku edhe më pas u bë pjesë e grupeve komuniste. Ambasada ruse në Tiranë akuzon ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim se ka deformuar fjalët e thëna
nga ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama. Kemi vënë re se ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në faqen e saj në Twitter dhe më pas edhe njësër mediash lokale kanë shtrëmbruar fjalët e ministrit i jashtëm rus Sergej Lavrov në konferencën për shtyp me kryeministrin dhe ministrin e jashtëm të Shqipërisë Edi Rama. Pse? Shkaku mund të jetë përkthim i gabuar ose mungesë dëshire për të verifikuar fjalët origjinale. Shpresojmë që kolegët tanë e kanë bërë pa qëllim të keq, thot ambasada ruse. Përfaqësia diplomatike e Federatës Ruse në Tiranë poston një faksimile të postimit në rrjetet sociale të ambasadores amerikane në Tiranë, e cila citon fjalët e thëna nga Sergej Lavrov. Por ambasada ruse në Tiranë thot se kjo nuk është e vërtetë dhe fjalët e Lavrov janë deformuar, duke postuar edhe përkthimin në anglisht të fjalës së thënë prej tij. Poeti Xhevair Spahiu ka marrë dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Poeti u vlerësua si pararendës i ndryshimeve në formë dhe përmbajtje të letërsisë shqipe. Do të vdes. Po, do të vdes i mbytur në borxhe. I kam borxh nënës, që nuk janë ngrita varrin. E i kam borxh krimit, që nuk i futa nga emër. Mes interpretimit të poezive të fuqishme dhe të trazuara, presidenti i Republikës Ilir Meta i akordoi dekoratën Gjergj Kastrioti, poetit nga Skrapari, Xhevair Spahiu. Poeti u fut në plejadën e krijuesve në fund të viteve 60 dhe e çoi poezinë shqipe në një tjetër dimension me vargun e lirë, konciz dhe me ritmin dinamik. Për Metën, Spahiu është një emër që jep nder çdo epoke. Xhevair Spahiu është një prej aty emrave të mëdhenj që i bën nder çdo epoke, çdo gjuhë dhe çdo letërsie. Ai bëri emër në një kohë të vështirë. Ai ka jetuar gjithmonë si qytetar i denj i këtij vendi, i shqetësuar çdo ditë për sfidat e vendit të tij, çdo javë, çdo muaj, çdo vit. Ai bashkoi në artin e tij protestën e të indignuarit, frymëzimin e novatorit, mirësitë naimjane. Në ceremoninë e ngrohtë të zhvilluar me këtë rast, si rallëherë presidenti Meta theu protokollin duke treguar detaje nga lidhja e tij me poetin. Pikërisht Spahiu ka qenë një ndër shtysat që Meta në vitin 1992 kandidoi si deputet në Skrapar, e për këtë arsye ai e falenderoi për të gjitha privilegjet dhe kusuret e këtij vendimi. Xhevo, faleminderit për atë privilegje që u kam patur në jetën politike, sepse ti je një deputet privilegj, por edhe për ato taksirate që kam patur. Në skenën e teatrit kombëtar sot do të ngjitet premiera e shfaqjes Miss Juli, një përshtatje e regjisorit Kiço Londo që trajton realitetin e ditëve të sotme me diferencimin e klasave shoqërore. Juli, Jean dhe Kristin, tre këndshri mahnitës mes gjendjes dhe forcës që vazhdimisht zhvendoset midis tyre. Tre njerëz që u përkasin klasave të ndryshme shoqërore sjellin në skenën e teatrit eksperimental premierën kundër vepron dashuria dhe urrejtja mes pasurisë dhe varfërisë. Drama Miss Juli ngjit në skenë realitetin e marrëdhënieve shoqërore të tre njerëzve të ndryshëm. Vepra e Stimberg Miss Juli do të ngjitet në skenë me aktorët Laura Nezha, Ervin Bejleri dhe Adriana Tolka, me regji nga Kiço Londo si një përshtatje me realitetin shqiptar që vë përballë një trekëndësh të klasave shoqërore. Spuntua e veprës ka ardhur nga dëshira për ta parë me syrin teatral dhe me gjuhën e teatrit krizën tonë, krizën shqiptare. Në qendër të veprës qëndron Julin në rolin e Laura Nezhës, një vajzë e pasur që në sytë e të tjerëve ka gjithçka, por në të vërtetë jeton jetë zbrazët. Të tre personazhet formojnë një trekëndësh dhe Juli është ajo që e paqet me jetën e saj, ajo vuan frakturat e formimit të saj përgjatë fazës së fëmijërisë, të diktuara nga marrëdhënia e keqe që të dy prindrit e saj kanë pasur me njëri tjetrin. Në rolin e djalit të varfër Jean luan Ervin Bejleri, i cili tregon mesazhin që vepra përcjell për publikun. Personazhi i Jeanit është një personazh i cili kërkon të ngrihet. Nuk e pranon faktin që është rritur në një klasë të ulët. Nuk duhet të tregojë se çfarë duhet bërë, por duhet të tregojë se çfarë nuk duhet bërë. Dhe kjo është pikërisht një nga ato vepra të cilat japin një mesazh shumë të fortë.
Premiera e Miss Juli do të ngjitet në skenën e teatrit eksperimental në datat 29 shkurt dhe 2 mars, në orën 20. Tirana ka arritur një fitore të madhe në derbin me Partizanin, duke mundur me rezultatin e thellë 5-1. Një sukses ky ndaj rivalit më të madh në histori që afron Tiranën edhe më shumë me titullin kampion. Tirana mposht Partizanin për herë të dytë në këtë sezon në një derbi të çuditshëm, që rrallëherë mund ta kemi parë në këto sezonet e fundit. Një fitore me përmbysje në një moment kur ishte asfiksuar nga loja e kampionëve, një fitore që katapulton edhe më shumë drejt titullit kampion. Në stadiumin e Albania të mbushur me më shumë se 19.000 tifoz, derbi i kryeqytetit ka dhuruar emocione të jashtëzakonshme. Me koreografit spektakolare të dy tifozerive, të kuqte kanë parë veten menjëherë në epërsi, fal një goli të shkëlqyer të William Corderios në minutën e dytë. Një nisje që ste bardhë e blut, të cilët rrezikojnë të pësojnë golin e dytë, në disa raste përpara se të vi minuta e 13 kur kryesori Xhaja akordon penallti për Tiranën dhe karton të kuq për Bitrin. Idris Batha barazon shifrat me ftohtësi, ndërsa Partizani mbetet me 10 vet. Tirana përfiton maksimalisht nga kjo dhe fiton penalltin e dytë në harkun e pak minutave, të cilën e kthen sërish në gol Batha, që përmbys shifrat në një festë të madhe të tifozerisë pritse. Duke se Partizani ka marrë goditjen e nokautit, por të kuq nuk dorëzohen, madje mbajnë Tiranën nën presion. Kjo situatë vijon edhe në pjesën e dytë, por Tirana del nga situata fal edhe fatit kur në minutën e 64 Idriza i fut topin në rrjetën e tij duke shënuar një autogol të çuditshëm, pasi nuk ishte presionin e asnjë lojtari i bardhë e blu. Por kjo pak rëndësi ka për Tiranën. Fesa është e madhe. Fitoria në derbi është e mirëpritur në çdo formë që vjen, dhe si për ta vulosur këtë mbrëmje, vjen edhe goli i katërt për të riun Muçi, që përfiton maksimalisht nga një tjetër dhuratë e prapavijes së kuqe në minutën e 82. Në minutën e 88 vjen edhe kartoni i kuq për Torasën, pas një ndërhyrje të ashpër. Por emocionet nuk kanë mbaruar këtu sepse Muçi shënon një Eurogol nga goditja e dënimit, duke vulosur përfundimisht shifrat e derbit 5-1, një fitore me rezultat të pamenduar, një fitore që tifozeria bardhë dhe blu e ka ndërruar prej vitesh, një fitore që afron më shumë Tiranën me titullin e ndërruar kampion në vitin e 100 vjetorit. Edhe në këtë ndeshje nuk u shmangën dot rastet e shkatrimit të ambienteve të stadiumit. Policia e Tiranës ka arrestuar 2 tifoz dhe ka proceduar 9 të tjerë për shkatrim të pronës, prishje të rendit dhe qetësisë dhe hedhje të shendeve të forta në fushë gjatë zhvillimit të ndeshjes së futbollit midis ekipit të Tiranës dhe Partizanit në stadiumin e Albania. Kjo situatë me tifozët është e përsëritur edhe pak ditë më parë gjatë ndeshjes Kuksi Tirana, ku thyen mbi 165 stola dhe u arrestuan disa tifozë. Përfunduam këtu, shikues të nderuar, por për t'u informuar në çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet e gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Shikim të këndshëm vazhdim.